Dhuna në familjet shqiptare edhe para pandemis ishte e përhapur, por vitin e fundit pohojnë organizatat jo qeveritare, kjo dhunë u trefishua për shkak të pasiguris, mbylljes, humbjes vendeve të punës dhe papunësisë të përgjithshme. Shoqata së bashku për jetën dhe 14 organizatat të tjera të shoqërisë civile kanë dërguar në Ministrinë e Shëndetësisë një grup me propozime për të ndryshuar ligjin mbi dhunën në familje. Ato kërkojnë të ngrihet një mekanizëm për shëndetin mendor dhe të përmirësohet ligji kundër dhunës në familje. Deri tani ligji njeh si të dhunuar vetëm të dhunuarën drejt për drejt, duke lënë mënyrë ata që pësojnë dhunë jo të drejt për drejt. Të bëhen ndryshime që në ligj. Është shumë e nevojshme që si viktimet e dhunës të identifikohen jo vetëm viktimet e drejt për drejta të dhunës, por edhe viktimet e dhunës asistuar apo dhunës indirekte, të cilët aktualisht nuk marrin mbrojtje nga ligji shqiptar. Kemi kërkuar që ndihma psikologjike të jepet viktimës jo vetëm kur viktima e kërkon, por në të gjitha rastet. Shoqata dhe psikologët kërkojnë që të njihen si persona të dhunuar edhe ata që marrin në dhunë indirekte. Nëse babai dhunon nënën, thon ata, edhe fëmia që merr dhunë indirekte duhet të marrë shërbime, sidomos nga pikpamja psikologjike, sepse ata janë viktime dhunës në familje. Sipas shoqatave jo qeveritare, disa fëmijë që kanë pësuar dhunë indirekte gjatë dhunës në familje kanë tentuar edhe vetvrasjen. Psikologët pohojnë se dhuna në familje poshtohet për shkak të mos trajtimit të duhur të viktimave, që në rastet më të shpeshta janë gratë, fëmijë dhe të moshuar. Viktimat e dhunës në familje shpeshherë raportohen edhe si të mbijetuarat e dhunës në familje. Kjo për arsye se pasojat e lëndimit apo dëmtimit që vjen nga dhuna në familje mund të shkojnë deri në raste të vdekjeve të tyre. Viktimat ose të mbijetuarit e dhunës në familje kanë nevoja të shumë fishta dhe komplekse, duke filluar që nga momenti i mbrojtjes së menjëhershme nga agresori, nga strehimi i përkohshëm, të mos harrojmë këtu që shpeshherë ato jetojnë pikërisht me agresorin e tyre, e deri tek mbështetja psikologjike. Veprimtarët pohojnë se rastet e denoncuara konkretisht në polici janë shumë herë më të pakta se sa për masat e vërteta të dhunës në familje që pranohen nga vetë gratë në anketa anonime. Ato nuk raportojnë në polici nga frika e burit, nga mosbesimit e drejtësia apo policia, apo nga mendësitë e vjetra të shoqërisë. Por viktimat e dhunës në familje kanë probleme të shëndetit mendor dhe kjo thellon gjendjen për shoqërinë dhe shtetin, thonë ekspertët. Prandaj duhet një mekanizëm në ndihmë të shëndetit mendor i cili të jap ndihmë të gjithë fëmijëve edhe pse ata nuk paraqiten për të kërkuar ndihmë, edhe kur gruaja nuk don ta ndjek problemin e dhunës burit nëpër gjykata, kjo familje duhet të marrë mbështetje psikologjike, thonë ato. Familje të caktuar ose individ të caktuar që dihet që janë viktima të dhunës në familje, ti ofrohet shërbim dhe të monitorohen në vazhdimësi nga strukturat e shtetit. Kjo është shumë e nevojshme, sepse kemi raste nga organizatet e shoqërisë civile ku raportohet që viktimet e dhunës asistuar apo dhunës indirekte, si për shumë fëmijat, ka raste që në një pikë të jetës së tyre tentojnë vetvrasjen. Shqipëria ka ngritur mekanizmin e koordinuar të referimit, një formë bashkohore sipas kërkesave të BE-s, një rrjet institucionesh që garantojnë ligjin kundër dhunës në familje. Ekspertët pohojnë se mekanizmi duhet të përmirësohet dhe të ngrihet në çdo bashki për mbrojtjen, trajtimin dhe riabilitimin e viktimave të dhunës. Pesha e këtij problemi, thonë ekspertët, është aq e madhe sa Bashkimi Evropian ka vënë si moto që nuk ka shëndet pa shëndet mendor, ndërsa Organizata Botërore e Shëndetësisë ka vlerësuar se në këtë 10 vjeçar shëndeti mendor do të jetë burimi kryesor i vdekshmërisë dhe sëmundshmërisë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.